Shojmë përsëri drejt për drejt në ambientet e SPAK, ka një situatë aty ku është e pranishme dhe policia do të lidhe me Gjensila Kodrën që të na sqarojë se çfarë po ndodh. Është një protestë të rinjve kundër Ballukut, do ta ndjekim me detaje, po. Gjensila të përshëndes. Nisida të përshëndes sërish, në fakt pas asaj që ne raportuam pak më herët edhe në lidhje të drejt për drejt ku një grup të rinj me pankarta të shumta në duar protestojnë në fakt pranë ambienteve të posaçme SPAK, ditë që përkon edhe me fletirjen e zonjës Balluku në ambientet e BKH-s, por njëkohësisht edhe prokurisë posaçme SPAK, dhe vetëm pak momente më parë pam forcat e policisë së shtetit, të cilët ju kërkuan këtij grupi të rinj që të largohen nga hyrja kryesore, në fakt ku të rinjt fillimisht ishin pozicionuar në një shenjë proteste kundër Belinda Ballukut apo edhe qeverisë Rama, dhe pati një ndërhyrje, mund të themi, të forcave të policisë, siç jeni duke parë edhe në këto momente, duke i spostuar dhe duke mos i lejuar të qëndrojnë pranë ambienteve apo në rrethimin, mund të themi, shumë pranë hyrjes së prokurisë posaçme SPAK. Të paktën nga ajo çfarë ne dëgjuam ka të bëjë me çështjen e kësaj godine, duke e cilësuar si një institucion i rëndësisë së veçantë, por nga ana tjetër janë të rinj të cilët pohojnë se nuk janë këtu për të thyer ligjet, por njëkohësisht për të protestuar kundër paligjshmërive dhe aferave korruptive të kryera nga qeveria Rama. Fakt, Nisida, ne mund të marrim edhe një nga të rinjt. Po e shesin, edhe ujtin e shqiptarëve e shesin këto. Për çfarë po protestoni? Zigat filloj. Po ku të filloj? Kë nafta, kë ujti, kë tokat. Rinia si hikin, kë pleqt që porin me 100.000 lekë. Nuk di se ka të filloj, çfarë kupto. Si e cilësoni ndërhyrjen e policisë për t'ju spostuar nga këto ambiente? Jo, kjo vendimi i këtij Belindës, nuk është vendimi i policisë. Policia s'ka të drejtë që të na hiqë këtu nga rruga, po ne po ikim se s'duam përplasna me policinë me pas debate. Ne po ikim, po e dim shumë mirë se vendimi i Belindës që me i hap rrugën mbretneshës të Shqipërisë, si urdhro mbretnesh, do të përkulna. Po e kam edhe 10.000 lekë në fundit këto që t'ja jap aty kur të vi, këte s'kam më shumë. Edhe më rregull e Belindës. Çfarë do jep? Belindës. Se s'kam shumë, këto kam më tjera. S'kam më tjera. Po që mos të vjedhi pra. Jo, që mos ketë akuza që për vjedhje, a kuptot në lidhën edhe t'ja japim në vetë, a kuptot. Ti nxjerrim që mos ketë akuza që për vjedhje. A merr veç që t'ja japim vetë. Ato thëmë edhe shqiptarëve, hajde një nxjerreni lekën nga banka, çat ketë, kështu edhe jep janë. Që mos të merremi jo vodhi, jo zvodhi. Hepeni vëllai gjitha ne. Mbaruan deklaratat, policia lironi rrugën se keni blloku trafiku, se keni bërë rrugë, hajde çuna. Mbaruam, ne këtu jemi pa. Në fakt, Nisida, në një ironi, mund të themi, dhe deklaratën e djalit pra të riut, i cili pohon se është më mirë që ne t'i japim në formë ironike, ashtu siç e përmendi dhe vetë djali, për sa i përket kërkesës të punojësve të policisë për të spostuar, mund të themi, apo për të larguar këtë grup të rinj nga këto ambiente. Pati vetëm një spostim disa metra, mund të themi, duke mos qëndruar, pasi sipas protestuesve janë në shenjë paqësore në këtë protestë organizuar prej tyre dhe nuk kanë qëllime për agravimin e një situate apo për plasje sipas tyre me punonjësit e policisë, edhe pse cilësuan se punonjësit e policisë kanë marrë urdhër nga Belinda Balluku për t'i hapur asaj rrugën për të kaluar në ambientet e prokurisë posaçme SPAK, që përkon me thirrjen. Duhet çojnë. Pak njerëzillik. Si ka mundësi më brezi i ri, më shumë se njerëzillik edhe profesionalizëm kanë horrëllik. A nuk ju vje keq me që policinë e shtetit po e morin horrat në dorë? Këtu dorim o shef, këtu dorim në tani o shef. Ku kupton, folëm si njerëz, ikëm nga aty o shef. Jo. As pak më tutje, por tash shtiu pak, as pak, por së trotuari jemi. E të kuptojmë edhe ty, të kuptojmë edhe ju, se keni punë. Po, erdhëm tani. Jemi me ndru qepa, por e leo qani. S'kemi o shef, në, më shef, s'kemi.
Çfarë të shoh, po çfarë? Nuk po bëj kontroll, se po dishe për kontroll e kisha bërë. Po s'po bëj atë punë. Jo, vazhdoni pak mirë. Do hedhim zë. Mirë. Po hedhim asnjë gjë. Nëse na kontrollon, kjo është drejtë e ndonjë gjë. Se patroni urdhrat e kriminalëve. Ta shete prua, tash më të sa do